When I was a little girl, I believed in fairy tales. Përshëndetje. Ne jemi të rinjtë e qendrës Fuqizojmë Komunitetin Kurbin dhe jemi këtu për të folur për një çështje shumë të rëndësishme. Të gjithë kemi të drejtë të jetojmë pa frikë dhe pa dhunë. Respekti dhe barazia janë themeli një shoqërie të drejtë dhe të promovojmë këto vlera çdo ditë. Unë jam Ergi dhe besoj se ndryshimi fillon nga ne. Ne si djem mund të edukojmë veten dhe të tjerët për rëndësinë e respektit dhe barazisë. Mos hesht, nëse shikon nëse përjeton dhunë, kërko ndihmë dhe mbështetje. Ne jemi këtu për ty. Nëse vepron, ti ke fuqinë të parandalosh dhunën dhe të promovosh barazinë. Bashk, mund të bëjmë një ndryshim të madh. Le të fillojmë sot. Le të fillojmë tani. Të rinë kanë fuqi të ndryshojnë botën. Le të jemi brezit që jep punë dhunës me bazë gjinore. Do you believe in magic? Asnjë justifikim. Bazë.